Në qoftë se vdes prej një sëmundje të pashërueshme, a quhet shehid? Shikoni, kategoritë e shehidit i ka përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith, një prej tyre është ai i cili vdes nga sëmundjet e barkut, gruaja lehonë, ajo e cila gjatë lindjes ose nga cikli ose ai i cili e nxën një objekt për fundi ose një tërmet ose në ndeshje komunikacioni etj etj. Sa i përket çdo sëmundje e cila është e pashërueshme, nuk guxoj me thonë që detyrimisht çdo kush që ka një sëmundje të pashërueshme është shehid, por varet prej rrethanave të asaj sëmundje. Një gjë e garantojmë neve me leje të Allahut azza xhel se çdo sprovë e cila vjen në aspektin e sëmundjeve, edhe bën sabër besimtari në këtë rast ai ka me pas shpërblim për sabrin edhe për sprovën që ka godit. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar në hadithin e saktë se çdo sprovë që godet besimtarin edhe një therë me hy në kamë edhe ai bën sabër i fshihen mëkatet e tij. Prandaj një njeri i cili ka sa më shumë sëmundje edhe dhimbje, edhe bën sabër edhe mbështetet Allahut në atë sprovë edhe në atë dhimbje, çdo sekond që ai bën sabër i fshihen mëkatet edhe ndoshta vdes i pastër, i pastër pa kurrfar mëkati. Allahu na bëftë prej atyre që na jep shëndet, na jep iman, mbështetjen Allahut azza xhel dhe na merr shpirtin me besim.